Policia e Tiranës ka arrestuar 27-vjeçarin Benar Çullhaj, i cili dyshohet se shantazhonte një 15-vjeçare me llogari false që i kishte hapur në emër të saj në rrjetet sociale. 27-vjeçari dyshohet se në komunikim me mesazhe i kërkonte të miturës t'i dërkonte foto dhe video intime, si dhe të kryenin marrëdhënie seksuale në këmbim të mbylljes së këtyre llogarive false në TikTok. Vajza e dëshpëruar gjatë komunikimit i ka thënë të riu se do të vriste veten. Nga hetimet, mësohet se 15-vjeçarja nuk i ka dërguar autorit asnjë foto apo video kompromentuese me të cilën ai më pas mund ta kërcënonte. Fatmirësisht, vajza përmes familjarëve të saj ka zgjedhur rrugën e kallëzimit në polici dhe angazhimi sektorit kundër krimit kibernetik në policinë e Tiranës, si dhe komisariatit nr. 5, bën të mundur identifikimin dhe kapjen e 27-vjeçarit. Në celularin e Benar Çullhajt janë sekuestruar qindra pamje filmike, foto dhe video, dhjetra biseda me vajza të ndryshme, profilet TikTok dhe rrjetet të tjera sociale, të cilat do t'i nënshtrohen një hetimi. Nga veprimet e kryera deri më tani, janë zbardhur dy ngjarje të tjera të kësaj natyre kriminale me autor të dyshuar 27-vjeçarin, i cili u ka kërkuar foto intime dhe dy vajzave të tjera 15 dhe 16-vjeçare. I arrestuari Benar Çullhaj, para hetuesve të krimit kibernetik të policisë të Tiranës, ka thënë se po bënte shaka dhe se nuk kishte qëllim të kërcënonte vajzat e mitura.